Një sasi e konsiderueshme eksplozivi ka shpërthyrë në orët e vona të natës së mbrëmshme në një garazh në qendër të qytetit të Pukës në automjetin personal të drejtorit të spitalit. Sipas informacioneve të policisë, bëhet e ditur se rreth orës 23 ka shpërthyrë automjeti në pronësi të drejtorit të spitalit Enver Sulejmani. Burimet zyrtare të policisë shtojnë se menjëherë në vendin e ngjarjes kanë mbërritur uniformat blu, të cilat kanë marrë në pyetje dhe pronarin e automjetit Sulejmani, i cili përpara grupit hetimor ka deklaruar se nuk ka ndonjë konflikt. Këtë ngjarje ai e ka lidhur me lëvizjet e fundit që i ka bërë në stafin e spitalit. Megjithatë, deri tani nuk ka një pistë konkrete. Grupi hetimor ka nisur punën për zbardhjen e plot të ngjarjes dhe vënien para përgjegjësisë të autorit apo autorëve të mundshëm të vendosjes së eksplozivit.